Me flamë, qëtë si, me flamë, qemi protest, nuk me punë me një një tjetër dhe një një cigare. A po? Po. Po, sërëzisht. Hajde. Motër. Sërëzisht. Ja, ja, unë protest. Kokën këni. Arjeta, kujdes mikrofonin. Kujdes, je këtu i keqë është Arjeta. Po kështu duhet prima. Vullnet, eja në dhomën e rëfimeve.